Atë Petro, përshëndetje dhe faleminderit dhe njëherë që pranuat ftesën e Radio Ngjallja për intervistën e radhës këtu në Norinë e SHEN Athanasit në qytetin e Elbasanit ku dhe ju shërbeni. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Metropolinë e Elbasanit dhe konkretisht në kishën SHEN Athanasit këtu në Elbasan. Atë Petro, duke nisur intervistën tonë, sa të dhënë dhe sa të prirur janë njerëzit e sotëm drejt besimit? Çështja e besimit për herë ngjelet një çështje delikate dhe shumë jetike për gjithë krijesën, edhe patjetër që njeriu i cili historia na tregon dhe tradita e kishës na mëson se njeriu në vetvete çështjen e besimit e ka atë bazike. Për këtë arsye gjithë librat më të shenjtë që ekzistojnë në botë, por le të referohemi shkrimit të shenjtë, flasin për besimin. Një besim i cili është i domosdoshëm për njeriu, që ai të ketë një komunikim të vazhdueshëm me krijuesin. Pra, ky dialog midis krijesës dhe krijuesit duhet të jetë i vazhdueshëm. Fatkeqësisht historia biblike na tregon se ky komunikim u ndërpre në momentin që dy njerëz të parë mëkatuan dhe për këtë arsye nga ai moment dhe edhe në vazhdim bota rënkon, jeta le të themi u vështirësua e për këtë arsye për herë më tepër kërkohet nevoja e besimit, e këtij komunikimi me Perëndin. Por shumë njerëz drejtohen drejt institucioneve të besimit, në rast konkret pranë kishave tona, për të mësuar aty nëpërmjet mësimdhënies, për të mësuar aty në lidhje me traditën e saj, dhe gjithashtu duke marrë në veten e tyre misteret e hishme që kisha më mëson neve dhe gjithë besimtarët që vinë rreth rrotullesh. Atë Petro, po shikojmë sot më shumë vende të botës perëndimore, njerëzit po largohen nga besimi. Më tepër tek rinjt paraqitet ky fenomen. Sipas jush, pse ndodh ky fenomen? Ajo që mund të ndaja në lidhje me këtë pyetje që ju drejtoni është sërish në çështjen e besimit. Duke qenë se besimi është një kërkon një përkushtim, sepse është një gjë shumë delikate. Është një çështje e brendshme njeriu. Pra, nuk mjafton që njeriu vetëm të jetë një fizik i bukur. Por ai duhet të ketë brenda disa vlera, disa atribute të cilat e zbukurojnë së brendshmi dhe është një pasqyrë e së brendshmes në jetën e përditshme. Për këtë arsye, njerëzit të cilët shpeshherë hezitojnë të afrohen afër besimit ose shmangen prej tij, në vetveten e thelba ata nuk mund të shmangen dot. Sepse siç e thash edhe më lart, njeriu kërkon krijuesin. E për këtë arsye shpesher edhe ajo që krijojnë brenda vetvetes së tyre janë ëndërradha. Por simptomat që shikojmë ose fenomenet që shikojmë në botën perëndimore, por tashmë edhe këtu në realitetin tonë të shqiptar, shikojmë se ka vështirësi në çështjen e besimit. Por kjo nuk është vetëm këtu thelbi, aq më tepër për të rit. Të rit janë ata të cilët e shpalosin drejt për drejt, por në vetvete gjërat janë më të thella. Kemi parasysh që shoqëritë perëndimore u përpoqën të krijonin le të themi grupe të caktuara, kultin e individit, sisteme të caktuara, më tepër shoqërore, më tepër ekonomike dhe lanë pas dore çështjen e besimit. Lanë pas dore vlerat të cilat e theksojnë ose e bëjnë më të denjë krijesën më të dashur të Perëndis që është njeriu. Për këtë arsye, këto të rinj të cilët shmangen nga çështja e besimit shpeshherë kanë mungesë modelesh, shpeshherë kanë mungesë të le të themi të shembull konkret. Dhe shpeshherë njeriu është i prirur të gjejë çështjen e besimit në çështje të thjeshta, në çështje le të themi të lehta, por besimi në vetvete kërkon përkushtim, kërkon sakrificë, kërkon sprova dhe pas mundit dhe pas përpjekjes vjen shpërblimi. Prandaj në fakt është vërtet që ata janë në një krizë për të gjetur çështjen e besimit, por kjo krizë nuk mund të zgjidhet aq lehtëshme. Do duhet që gjithë së bashku, prindër, gjyshër, komunitete të mund të përpiqen që të ofrojmë këtyre të rive këto modele kaq shumë të nevojshme që ata të kenë mundësi të shikojnë përpara për të ardhmen e tyre e të ndërtojnë një shoqëri të frytshme. Atë Petro, si që thot dhe Mitropoliti Koshës Hirsi Joani, sot është vështirë për të ndjekur, si që është ndjekur në kohët të përparshme, modelit dhe jeta e shenjtorve, sot po merren për modele më tepër ikonat dhe imazhet e konsumit masiv, pra anës materiale. Dhe pikërisht pra, duke patur në shekullin 21 jetë të mbushur me anën materiale, por shikojmë se ka të problemet të tjera nga ana tjetër,
A mendoni se këto pra janë shkaktuar nga mosbesimi njerëzve dhe pikërisht duke ndjekur modele të gabuara për jetën e tyre, duke u larguar pra nga shembulli shenjtorëve? Me të drejtë, mitropoliti i Korçës Hirsia e tij, Zot Joani, ka theksuar këtë pikë sepse kupton që njerëz të cilët afrohen afër besimit ose do duan të besojnë, ata do duhet të kenë modele. Dhe modelet më të sigurta që kisha ofron janë modelet e shenjtorëve. Neve patjetër mund të takojmë një njerëz të suksesshëm brenda jetës sonë, një njerëz të lavdishëm brenda jetës, një njerëz të ri dhe energjik brenda jetës sonë, por ne nuk mund ta shikojmë atë vetëm si një segment të caktuar. E gjithë jeta e një njeriu ose një modeli duhet parë në tërësi. Fillimi, vazhdimi dhe fundi i çdo personi në jetën e tij, në marrëdhënie me punën, por në këtë rast po flasim në marrëdhënie me çështjen e besimit. Kjo është arsye pse pikërisht njerëz të cilët nuk kanë modele ose kanë frikë të guxojnë të ndjekin të tilla modele, janë njerëz të cilët janë dembel, njerëz të cilët nuk duan të përpiqen, sepse çështja e besimit kërkon sakrificë. Çështja e besimit kërkon përkushtim. Çështja e besimit kërkon vëmendje dhe seriozitet. Për të bërë gjëra të shëta, për të bërë gjëra të bukura, për të bërë gjëra të arrira, do duhet shumë mund dhe shumë përpjekje. Siç kemi thënë edhe herë tjetër që një atlet i cili do duhet të fitojë një garë të caktuar, ai do duhet të stërvitet me orë të tëra, me ditë dhe muaj, që të mund të jetë gati për atë ditë për të rendur dhe për të fituar këtë trofe, të cilën e ka shpresuar. Prandaj përpiqemi gjithë së bashku që të nxisim në këtë lloj rrafshi që këta të rinj të mund të kenë këta modele. Ne nuk mund të shmangemi dot vërtetës. E vërteta për herë është e hidhur, sepse duket e rëndë për veshët tanë dhe për pjekjet tona. Por kur neve afrohemi afër kishës, kisha ta thotë të vërtetën në sy, ta thotë të vërtetën ashtu si është, për të kuptuar gjendjen reale ku ndodhet njeriu. E për këtë arsye ne do përpiqemi që këtyre njerëzve të heqet ky pasiguri, ky ankth dhe ky depresion. Sepse mungesa e besimit, mungesa tek Zoti krijon kurtin e vetvetes. Dhe kur ti ke krijuar kurtin e vetvetes, ti nuk shikon më majtë as djathtat poshtë dhe lart. Ti kujton se vetëm ti je. Për një moment që bie në vështirësi, ti shikon rreth rrotull nëse ke dikush që të suportoj ose të ngushëlloj, të inkurajoj ose ta kesh si model, ti nuk ke më sy. Pra keni sy e nuk shikoni, keni veshë e nuk dëgjoni, keni mendje dhe nuk kuptoni, keni shpirt dhe nuk besoni. Pse janë këto fjalë? Janë sepse njeriu i ka brenda potencialin e tij. Por shumë rëndësishme si i përdorim këto potenciale që ne ka dhënë Perëndia. Duan potenciale të cilat nxisin tek të tjerët, nxisin tek vetja, nxisin tek këto grupe shoqërore vlera. Vlera të cilat ne ka mësuar besimi ynë ndër shekuj, me traditë, me mësimdhënie, me mistere dhe kështu neve mund të ecim përpara, sepse sa bukur na mëson kisha, besimi është i barabartë me Zotin Krisht. Krishti është i barabartë në një farë mënyre me kryqëzimin, me sakrificën. Ato na mëson. Dhe pas kryqëzimit dhe sakrificës vjen triumfi ose vjen ngjallja e shpëtimtarit tonë Jisu Krisht. Pra në çdo fush ka hierarki, ka një proces hap pas hapi. Nuk mund të tejkalohen disa procese dhe të marrim ato që duam dhe të shmangim ato që s'na pëlqejnë. Atë Petro, çfarë ofron kisha e shenjtë për njeriu në sotëm, a është ajo i vetmi liman ku ofron ngushëllim pra për njerëzit në nevojë? Për të gjithë të pranishmit, të gjithë ata besimtarë që frekuentojnë kishat tonë, mësimdhënia e kishës është e qartë, që nga shekulli i parë dhe deri në ditët e sotshme, kisha për herë ofron të vërtetën e Zotit. E Zoti është rruga e vërteta dhe jeta. Prandaj gjithë mësimdhënia, tradita dhe misteret e saj janë ato të cilat i orientojnë në mënyrën e dur këta besimtarë të cilët vinë rreth kishës sonë dhe që e ushtrojnë besimin e krishterë ortodoks. Ajo që mund të themi në lidhje me përpjekjen që të rritë bëjnë dhe që duhet të afrohen afër nesh, është se duhet të jenë aktiv. Çështja e besimit nuk është çështja që lehtë. Ajo kërkon mund edhe përpjekje ditë pas dite, duke ardhur në kishë, duke përfshirë në aktivitete, në nisma, duke ardhur dhe kuptuar së brëndshmi çështjen e besimit. Do përpiqemi të kuptojmë që besimi kërkon përpjekje. Besimi është jetë, besimi është udhëtim drejt shpëtimtarit tonë Jisu Krisht, destinacionin për cilën neve u krijuam. Ne on
Qënë se jemi dhe në prag të Pashkës, pra të festës së madhe të ngjalljes së Zotit Krisht, çfarë mesazhi ofron për këtë botë të munduar, të pasigurt, ngjallja Zotit tonë Jisu Krisht? Patjetër që Pashka prerë lidhet me fjalën triumf, me Pashka prerë lidhet me fitoren mbi të keqen, fitoren mbi vdekjen, dhe prerë brenda nesh vjen mendimi dhe besimi se Krishti e mundi të keqen. Krishti e mundi vdekjen. Shqetësimi I brendshëm I çdo njeriu është për herë se si do të mund të përballojë sfidat, vështirësinë dhe pse jo dhe vdekjen. Prandaj kjo është ajo e cila na mëson Pashka e bekuar me mesazhin e saj të qartë që mos kemi frikë, sepse e keqja o mund. Krishti e mundi vdekjen, e mundi të ligun dhe na dha dritën e Pashkës. Kjo dritë e Pashkës e cila merret nëpërmjet kandilit të pafjetur, edhe që na shpënda të gjithë besimtarët është simboli I dritës së vërtet. Prandaj, sa herë që ndodhim në sfida, në sprova, le të kujtojmë dritën e ngjalljes, sepse Zoti është aty për të na ofruar ndriçim, shpresë dhe kurajo, dhe me triumfin e ngjalljes të mund të vazhdojmë përpara, ashtu si ka hije çdo të krishteri, ashtu si ka hije besimi tonë kristian ortodoks, I cili shpalos çdo ditë të vitit ngjalljen shpëtimtare të Zotit tonë Jisu Krisht. Atë Petro, pse besimi krishter mbetet I vetmi antidot ndaj dhimbjes errësirës dhe vuajtjes njerëzore?
Besimi krishterë ortodoks mbetet për herë një antidot, për vetë faktin se për herë ndër shekuj e ka thënë të vërtetën ballë hapur. Kjo e vërtetë e cila i duhet njerëzve, kjo e vërtetë e cila i duhet besimtarve, sepse vetëm kështu ata mund të përparojnë, mund të gjejnë kurajo për të përballur sfidat dhe problematikat që hasin në jetën e tyre. Kjo është arsye pse pikërisht kisha her pas here duket sikur lëkundet, por në vetvete ajo është duke thënë të vërtetën, dhe këmbana prandaj bie, edhe lutjet prandaj thuhen, edhe qërit prandaj ndizen, për të qenë një antidot për të dhënë shpresë kësaj bote. Bota duket sikur lëngon, por kini parasysh, përpara se të marrim frutat, bujku duhet të punoj, duhet të plerohej, duhet të prashisi dhe pastaj marrim frutat. Përpara se të lini një fëmijë, nëna do të ketë dhimbje dhe pas dhimbjeve vjen fëmia në jetë. Përpara se të vijë ngjallja e Krishtit, Krishti kaloi nëpërmjet kryqit dhe pastaj erdhi triumfi i Pashkës. Prandaj edhe ne të mos bëhemi dembel edhe neglizhent, por të përpiqemi për herë më tepër të marrim këto shembuj nga jeta, të shembull të Zotit tonë Jisu Krisht, që sa herë që duam të arrijmë një objektiv, sa herë që do duhet të ngjajmë shenjtorëve dhe vetë Zotit tonë Jisu Krisht, ne do duhet të kemi brenda vetes tonë rrugëtimin që bëri vetë Zoti ynë Jisu Krisht. Dhe më pas të mund të themi gjithë së bashku, Krishti u ngjall me triumfin e Pashkës, me triumfin e ngjalljes, me dritën e saj, letë rendi përpara në këtë botë që duket paksa e munduar, por Zoti e mundi të keqen dhe na dha shpresën e ngjalljes. Atë Petro, në fakt jemi në prag të festës të madhe të Pashkës, siç e theksuam dhe më herët, cilat janë përgatitjet për këtë festë, pra për të gjithë besimtarët pranë mitropolisë së SHEN të Elbasanit nga mitropoliti Andon. Ne jemi pothuajse në përfundim të rrugëtimit tonë 40 ditor të kreshmësve të madhe të Pashkës dhe brenda këtij rrugëtimi lavdi perëndis është një periudhë reflektimi, një periudhë pendimtare. Nuk do qëndroj gjatë për të treguar për këtë udhëtim që kemi lënë pas, por ajo që më vjen në mendje është lutjet e shpeshta, lutjet më të gjata dhe liturgjitë e dhuratave të parashëntruarve që janë tipike të kësaj periudhe dhe gjithashtu dhe shërbesa e himnit akathis, shërbesa e drejtuar zonjës Shëmëri, ku këto stanca ose këto qëndrimi janë drejtuar nga mitropoliti i Elbasanit, hirësia e tij Zot Andoni. Dhe sapo kemi përfunduar të tilla nderime për zonjën Shëmëri, janë marrë masat që të mund të kemi një kremtim të bekuar të Pashkës së Zotit tonë Jisu Krisht. Po shikohet mundësia për të krijuar le të themi të kemi klerik në të gjitha kishat për të mund të ndarë dritën e ngjalljes, dritën e Pashkës, po shikohet mundësia për të pasur mundësi për të qëndruar disa familje në nevojë me paketa ushqimore. Gjithashtu po përpiqemi që të kemi mundësi që tek të tjerë të përçojmë këtë optimizëm dhe këtë le të themi shpresë të ngjalljes, sepse ajo që perceptojmë dhe ajo që shikojmë është për herë një porosi e veçantë e mitropolitit Andon që përçon të tjerë të shpresën, sepse njerëzit janë të lëkundur, njerëzit janë të dyzuar, njerëzit janë të panikosur. Për këtë arsye do duhet që ne zëri i kishës, zëri i klerit, zëri i korit, shërbesa dhe kishës të mund të mbajnë lart anën shpirtërore, e cila është busulla dhe është le të themi ushqimi thelbësor i çdo njeriu. Atë Petro, faleminderit për intervistën. Kënaqësi edhe për mua që vini edhe që ndajmë me juve disa mesazhe në lidhje me besimin tonë të bukur ortodoks, për shërbesat që kryen brenda kishave tona dhe gjithashtu edhe për Pashkën që po e presim me gëzim, edhe uroj të gjithëve gëzuar Pashkët, Krishti u ngjall.